pasi ka quajtur njerëz që kanë denoncuar të vërteta, sikur se ishte oficeri Emiliano Nu, dhe ka quajtur horr që nuk do t'i ndahet për jetë a vdekje ky kryeministri i cili bën prokurorin, bën hetusin, bën gjithçka. I është kanosur publikisht, e ka kërcënuar publikisht, pasi e kanë kërcënuar dhe kriminalit të oficerit, dhe pasi këta nuk e kanë marrë mbrojtje. Megjithatë, çështja është shumë e thjeshtë. Kryetar, ky është i paditur. Është padia numër 3. Nuk pyetet ky, nuk thritet.